Në fshatin Tale të Lezhës, në zonën e gryklumit numër 2, banorët ankohen për rrugët gjithë gropa, në të cilat është vështirë të kalohet, por edhe për kanalet e papastruara, që në rast reshqesh u sjellin për mbytje të tokave. Ata tregojnë se prej shumë vitesh janë ankuar, por deri më tani, askush nuk ka marrë asnjë mas konkrete për zgjidhjen e problemeve të tyre. Banorët thonë se kjo zonë nuk ka njohur asnjëherë investime, pavarësisht premtimeve në çdo fushat elektorale. Sipas tyre, është e pafalshme që një zonë me bregdetin vetëm pak metra larg të lihet në këtë gjendje.